Po ti të qysh? Me a doqe, pa. Ku do në ajo, po ashtu, se do në vetën doqe. Po janë si pizza mozzarella, o bo tash ti. Pri Grande Fratello se sen se të kalzu ma, burr. Jo, nuk e di pse po rrinë kjo e Po doqe. rrenë që aty kishin se për kishin se bukuria, ma. Bukuri, kur deli jashtë tërgojmë kur qa ka bukuri. Duhet, po më thash, pi Grande Fratello se u bo mozzarella, pizza mozzarella. Po. 24 orë sen s'banë, burr. Ashtë ka bo edhe ma herët. Zdi, burr. E kanë arë edhe Edin me bo. Na, Ed, qëre, që me Edin ka dhez, u konë ide e mirë. Shumë. Se Edi, për në me pa, në fillim me dasht. O, pe të dërë. Ja, tash e ka, ja. E dëna ma. Kush Edi? Ato? Po ma u ftof. Ja, më Ti i ki ftof. A, po normal se u dosh me ftof. I hupi kontroll as dike as me. As ku është? Po se të nalë. Se më konë se t'jep shtymje e kisha lanë, po e nalke. E bllokoj Edhe njerë. to e kanë votu për qak Edit. Kanë. Doqen. Dolce e ka atë farë. Ama, njerëzit po dojnë burrë me hajgare, me fol, me kesh. A ki po ti naj president se u bo president pa fol? Jo, më soti. A vetë Jo, Charlie më. Chaplini s'ka fol. Po. Po Charlie Chaplini, ai u kon Charlie Chaplini. Ai ka fol mas shumë ti, edhe se s'ka fol. Ama u kon, ama ti pa fol, pa hajgare qysh. Mu shtrira gjithë ditën edhe. Edhe bira. Unë më konë si vllavi madh fakturat, krejt me ka 10.000 franga e kisha qitë. Pak është e. Euro. Ja. Sa po thosh kanë harxhi? Pak. Pse? Po, Vetëm që kanë flajt, atë zuri që mjerë. Populli po don burr hajgare. Populli po don Ja du do, cili fshati je bash Suharekës? Sallagrazhdës. Ama ku i vjen kjo? E përshëndes me Sallagrazhdën. Sallagrazhda City. A është për Samadrashës ajo? Sallagrazhda jo, ma burr, Sallagrazhda nga të mështishtit. A, ti poshtë. A, shkon në Supi. Sa është? Tani, po. A vjen me knuti me të thirrën, Po e? me Supit e një durim, durimi bëj, konga bëj shpesh. A kisha në herë me për mu? Mos ishte ka vjeton ai vazi, shokun shumë gusht. A mund Sallagrazhd me të thirrën, a kisha? Po, më Sa pare? A ka katolika ti, ha? Po. Ma na shumë mirë e qojna mirë na me vete. Ama shumë ka, po pak? Ama shumë e qojna mirë. A ka kisha aty? Kisha dhe xhami. Po e qojna mirë na me vete. Po normal, vlla, jemi shqiptar. Gjami e shumë mirë. Jo, po është për me, Sallagrazhd është diçka interesant. Se kena shumë miqësi me të. Po, Ravet s'ka katolik. Po në Kosovë nuk interesant ku na feja. Jo, ma. As Shqipëri ma. Unë me këta, o me këta Kuman, Manueli shumë djali mirë. Ne, se unë me Mentor Kumanin e kam shat. Po di. Mulajt, a i një Mulajt? Po. Po me ky, me torku e ka tash lokalin, aty është një garazh, tërgova, dy shokë të mi. Ka hecaj, ka dhes shumë. Kush? Mentori. Një 20 milion. Se shtetit. Valide, Zvicër është. Duhet, e shak që të thonë.